Vendet i fituan e i vun në pazar. Ofertat për shitjen e blerjen e vendeve në konviktet e qendrës së studentëve zun vend publikisht në rrjetet sociale, por marrveshjet u bën në privatësi. A dëshiron me blerjen e kush konviktin numër 7, le të shkrua në DM. E mbas se i gjithë ky tregtim ilegal mund të shkoj huq nga se i njëjti po monitorohet. Kemi të angazhuar dy zyrtarë profesionistë të cilët janë duke përcjellë këtë dukuri minut pas minute. Të evidentuarit nuk do të shpëtojnë lehtë. Nëse vërtetohet se ka këshpërdor, ka bërë shitje në vendit, ai student automatikisht i mirët të drejtë e vendit, përjashtohet nga lista, nga konvikti dhe i pamundësohet aplikimi për vitin e ardhshëm. Ndëshkime për keqpërdoruesit po kërkojnë edhe studentët, me që si dukuri është tradicionale që ata që i fitojnë vendet i shesin më pas me çmime shumë fish më të larta. Nga disa dëshmi të cilat personalisht i kam parë më herët, ka qenë çmimi nga 80 deri tek 100 euro, varësisht nga konviktin të cilat studentët janë interesuar për të marrë një vend për banim. Në konvikte janë pranuar mbi 3800 studentë, derisa janë duke u shqyrtuar edhe ankesat.